Sot kemi një rast shumë special. Më saktë kemi një fest. Kemi një sebeb shumë interesant. Kemi një fejes. Po, më në fund një nga personazhet tanë më të dashur do të fejohet. E gjeni dot se kush është? Kam përshtypjen që është pak e vështirë, meqense shumica e personazheve tanë janë beqar këtu, por Eneda mund t'i japësh një ndihmë. Po. Është pak qeros. Qeros, qeros, sa qeros kemi ne këtu? Jo, nuk është Salcano. Salcano është i martuar për më tepër. Është qeros dhe është i fort. Kapo Kaplani! Rise, kapo, gjalli, vishro, bate, gjalli, rise, kapo, gjalli. Ajde, ajde, o Melamin. Kue ke kapon, no, kue ke kapon? O të tha që në sytë të ty, kue ke kapon, thotë. O pak me iku mendja kur më ra në leshtë. Po mi këtë mendja më vuri leshtë kjo. E me që me qeshti, që me qeshti. Po që deshe, po ti keshën shumë mirë me flokët e tu naturalet. Hëtë njërëra. Keshën shumë mirë, thotë. Po ku ka pas floka i kotarë? Avashti, avashti, pas kemi pasur flokët. Po kjo me paruke, më ve paruke. Bëj goca, qa plase keni ju me? Qa doni ju me që me prishi punë, u me zi jam busha mene për të fejuar, ju ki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 k
leta, kapo. Shikoni me punën tuaj u aty me. O që me bere të hengër të mortja, që me bere me këto lishka, po qarë motës... Sere, nuk duket bukura! Po si më bukur më e disit më duket me këto zhur kanë vënë geta në kokën për koktimet. A që putë koti? Unë se kuptoj si i mban flokë këti njerë. Unë mbaj flokët si shë mban ti tullën ka plan. Talu, talu, po mirë më nuk do e marrë vesh nusja që unë jam pa lishka do vetë, unë ati do e kuptoj. Po që me heqë, të përërin di mua. Po pësere sa ta futësh brenda, tak pasaj, ku do veja, ja. Ikh. Rije, budala. Ikh të pi një viskë se si o mirë. Na, se mos me bendo një numër kur të vina ta, të fisit, të qupes, se mos me pino i visë së tyre, se me mua për jetë është shatë si fundit. Ka plan, dhe gjë këtu? Betou këtu tani, betou që nuk do rash asnjë nga fisi gruas. Beto! Beto, thash. Po pse mo të betojmë? Të betojmë? Po pse mo të betojmë kështu tash? Ku i diet si vengjera? Pse të betojmë? Beto. Nuk betojmë. Beto po të. Fare mos betojmë. Beto për kokë të lefteris tani. Aq më përmendi plakën plera. Betojmë për kokë të lefterisë që zdoraj asnjërin. Bravo! Si më vjen. Bravo! Po një bankë do e grabisun sot, një bankë me këto lishka. Aq më oqe. Po she delara budalla. U, jo bushi. Dëgjoj këtu. Dëgjoj këtu tani. Se mund betove dhe kur betohet ky se lëviza stopi, eh? Hajde të pim do një gjekshë. Kamarier! Kamarier! Të pim do një gjekshë, kemi fester. Laj! Na bëj dy dopja whisky, merë dhe një gjekshë për vete se kemi sebeb sot, fejojmë ka plakon. Unë nuk dua gjekshë, mua si me një gjekshë me pipë këkshu, s'pio alkohol unë. Abo ikë si la një whisky, shna bërë një shishe për vete në të ndetë. Merë qatë doj zemra se fejojmë këtë djalin këtu sot. A bash me fesën të lale se ka punë puna. Po ti shtë duhet t'ja? Ta, ma mirë dhe do që shpunë. I kjo rëvara si lato uishkit ne kemi punë me të qupën, o ti djallë. Ore, sa veta do e merë një motërën jo, e? Motërën. Melamin Berati, kapo kaplani. Që kemi kunatë? A vashti lale me këte kunat, se ka punë puna. E pare herë, e kom gozë gjaj, po e kom si motër. Edhe... Kita morim vesh herë, qa jeti, qa si jeti, e? Ore, ti e i robi që je kandidat për dhëndër. Robër, jemi të tërën e ti vlaj. Mervesh, dhe gjo, folë qik me mirë po deshe, se ne kemi ardhë për mirë, për të fejuar me mos... O e ti, shoshnia e dhondrit jeti? Po, shok, shok, u ka plarë. Se bove mirë të rolin e legendit. O, që më hoshi tekstin vga go. Me kunatin s'ke punë, kështë po të... Po me motrën? Me motrën kam punu, në.
Dhe me thënë unë të ngelem pa punë, se se kuptova këtë. Ti ta marrin vesh herë. Ere, me qa merresh ti, qa punë bëti? Uno, po unë puno, unën... Ti punë, që punën që do me thënë më kam premtuar për punë, po si që janë këto punë që të thonë ajde sot, ajde nesër të sielin vara vingo, duan leka në qeveri të filloj punë unë. E duan të shisë ki që bërë, mirë jetë. Korqar? Korqar, më. Qarë ka më për të qeshur me korqarët? O e vërtet që në korë zgatujnë burrat? Neve bëjmë malin? Mielin. Mielin e bëjmë... Mielin e bëjmë neve, pasaj gratë bëjmë kulacin në që mërë. Kulacin e bëjmë kulacin. Po mirë me ku të kam premtu, se ti qeke si dele. Pret nga tjerët. Më duket se dole këte me barë. Na, shht, na, piska katë, piska. I kande. Shht, mu petove, pusho. Pusho, riur. O ti e vlaj. Mund të flasësh dhe qik me mirë, se si rend po flet, jo për gjasë, ne jemi për... Se, u mërzit e ti për këthysa? Ere ti, nuk shiko, apo nuk një gjo? E shefti që thot ky, o, papun, si dhe mash familjen ti mre. Unë do të maj me lek ty mre! Më betove. Më falë, po ti me... Më betove për kokë të leferi, se ja plasa. Po ti me se meresh? Unë, me biznes. Qarë biznes? A, që nga biznes, nëjë, bravo. Komi lavash. Lavash? Po me lavash? Me lavash, sa fitoni nga lavash juve? Fitoj aj shumë sa mos me marë kostum me qira, si që keni marë ju. Djalka me stampka, to është vetëm 4 miro, më ka për vetëm kopë sa më bërë. Shkuti e me qiraje. Ore, surat, a do me fillu punë lavash 1200 lekë për makino? 1200 lekë a kështu gjyton ka uno. Po unë... E, ti vetë ti. Më falë po... Që me bere të bev shagropën të... Mos e shantë i fundi. Po mirë, po kur të birë shi, do më pagua është ti mua për më... Se më në suratë u liru këtu, kur të beshi, do la shpinë. E, shiko, jo, këj nuk di, këj vetëm di të fshie, di si fshie kjellinë. Qilarin e bënd të vëdhe kur fare. Vatë qilarin, për thosha qilarin. Unë jam për të larë, më merë mua për të larë. Aha, shumirë, për ty 600 lekë. 600 lekë? Se ere 600 lekë, të 1200 e kishe. Se ti e tek dylbi. Me atësy që ke t'i la vetëm i antë makinës gjysë. Ha, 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 ha. Me ty e kishte kërë? Me mua e kishte kërë dhe maj. Besoj se me ty mbaruan pun atë motrën. Kur do na i silë është ta shikoj njërë dhe unë, se elbetet ashtë njërë zemi të shikëm qarë qupë, është si, është apo... Motrën time, do me patje? Pa, motrën. Pa, atë motrën silë një... Motrën time që nuk ka dali herë ka shpia? Që nuk ka pa moshkull me syë? Po mirë, s'ka parë mashkull me sy, s'ka dalë nga shpia, atë motrën. Përse e mbani këshu në shpi, për zbukurim në bufeja, e? Atë motrën. Si? Që the ti. Ti nuk e për ta mori herë. Se nuk e surati. Ti me këte surat dele, është me cu me ble paket. Marë vesh ajo.
Nuk e për ta morë ti her. Kam një makina ti një Bugatti. E ke lavazhin a për të lajmën qikë Bugatin? Bugatti? Me qera ti. Me qera. I, me këtë surat, me këtë flokë si fshes burgu. Që me bere, më të bërë shagropër, më të bërë. Se ke merë vesh dhe nga fshes e burgu, të? Ti, ma ke qenë një... Qo është kjo me? Ku jeme? E, qa ke shkujtë shko? Ure surat, ure leken, ure me paruke, ure me flok faco, ure keni gjithë tjetër faco me! Ma bëja lau, ma bëja lau që të thash beto. Ej! Po, po, këta më që me thane dhe këta beto, më që du bedhe këtyre. Ej, na, na! E mos pusi njëri dorën të gjebër legena se paguaj unë. Edhe mere fino i gjë, surat. O ti, o shoku punat. O mre shoku berat. Shoku berat, e? Dhe gjë, kaplan, ma lërë mua këtë punë dorë. Hate i sekundi, vlaj. E vëse ti jetë që unë i plotë që, shef për gjysën për jetë amam. E, po qëllon në njerë që takon dhe njerës këshu. Vlaj, e ti që shpuna, s'ka problem që ta marim, o ti që kokunat. S'ka problem që ta marim vajzën apo se marim, do marim një vajzë tjetër, po me që morëm ato peshqeshet e fejesës, atë t'i japë që ka t'u jashtë kam, vla. Ore surrat. Mirë, mirë, hajde, o shë kokunat. Ore surrat! A, mirë ta benga plase, këshu jeti. Ore surrat, si e marë. Një! Alo! He me mama, he me mama, he, he! Si vajti, nusja kur më pa, e disa më pëlqevi për kokë ti me. Ua për kokë të ndë, tha djallë kësi kësë kam parë në një. Vetëm se kështë një problem kjo familje, do martoni një djallin e gjatë-gjajt. Pas taj mua. U martua, u martua. Si? Mirë, i themun, Melamin? Ha? Të ka gjithur dhe ty nusë e lefteria. Beto. Për ko këtime? Ka tja gjaj? Me duket se ka. E po do mere shtimet e se u s'kada fëqe. Mere mu në qëkiti, ikim. Mere mu në qëkiti, ikim.